parës po kemi obisar, zdi që o ka ndodhë kështu. Është një krizë, po mendoj këto viteve të fundit kemi po një rritje të çmimeve, edhe kjo është reflektuar tani edhe në mirëqenien tonë. Po rrugat po na lëvizin. E vërtet, po çmimet po rriten një tempo. Po ato s'po ka kush i nën. Në termë relativ ne po varfrohemi. Ne po varfrohemi, fatkeqësisht. Në diskutime të shpeshta me edhe me kolegë, po edhe me profesionistë si puna juaj, thuhet që parën sot nuk është mirë me rujt, po duhet me investu. Si e sheh? Mundësisht po, për shkak se do të pas parasysh edhe vlera e parës në ku, do të thonë 1 euro apo sot. Apo i bjen vlera parës? Në ku, do të thonë 1 euro sot është më vlefshëm se sa nesër ose pas nesër, kështu më radhë. Dhe investimi, për shembull, një këshill çka duhemi më bë, me investum pa tund shmërin, biznes në kjo pyetje, ndoshta është pyetje e 1 milion dollarëve, si po ta kisha ditë ndoshta një përgjigje sakt, kisha pas punë vetëm mirë. Ka mundësi të shumë të po vlasë për ata që kanë pare të ujnajt, që me bume që ato pare? Është bërë se na? është bërë, me thonë drejtën, një loj trendi të ne në Kosovë këtu, që investimin pa të në shmëri shqiet investimi më i mirë i mund shumë. Edhe fatkesisht, po shojmë shumë, gjithë dhe me pak në shta investime në aktivitete ekonomike cilat mund me gjeneru tyra me rritë punësimin e kështu me radhë. Kjo ndoshta mund vi për shumë arsye. Ndoshta është çështje kulturore, është ndoshta edhe mungesë kreativiteti për të investuar në aktivitete, investime të cilat gjenerojnë ndoshta një kthim shumë më të madh të investimit se sa qiroja që mund me gjeneru prej investimeve në patrimoni. Për vetëm 2 muaj të këtij viti, sipas vlerësimeve preliminare ka arritur në 174.3 milion euro. A është shumë e madhe kjo e remitencave? Po të ndrejtën e dita është një kontribut i jashtëzakonshëm i diasporës, edhe jo vetëm këta 2 muaj, po e shohim tani me dekada me radhë. Ka qenë një burim shumë i rëndësishëm për shumë ekonomi familjare në Kosovë, dhe thënë, edhe kanë kontribu sistematikisht në ngritjen e mirëqenjes edhe ulljen e varfërisë në Kosovë. Vitin e kaluar kemi pas një vlerë rekorde, mund të them të remitencave, 1.3 miliard kishin arritë. Do të thonë, po e shohim që sistematikisht prej vitit 2011, ndoshta kur kemi pas një ulje për shkak të krizës ekonomike të asaj kohe, remitencat janë rrit pothuajse diku mesatarisht në vit 90% deri vitin e kaluar. Mirë, si është do të binë këto remitenca apo ndoshta mundemi edhe më apo hajrin vizave, më shkojnë njerëz më punu atje dhe më u kthyn në Kosovë. Është interesante puna e remitencave, ndoshta për shkak të vetë motivit altruistik të dërguesve të remitencave, konkretisht të diasporës thonë, më thonë ato gjithmonë kanë një farë karakteri kundër ciklik, që i bje kjo. Nuk për shkojnë kundër cikleve ekonomike në vendin e origjinës. Nëse në Kosovë ka krizë, ato rriten. E kjo, po e them edhe njëherë, është përfaqë në shakë karakterin altruistik të vetë remitencave, e sidomos kombit shqiptarë, ne jemi të njoftëm për shpirtin tonë altruistik.